Mirëmëngjes edhe një herë tjetër nga këndi i kuzhinës. Mirëmëngjes zonja Vjollca. Mirëmëngjes. Ju përshëndesim të gjithëve. Mirë se erdhët në emisionin ton. Mirë se erdhët. Do të bëj ca kunguj të mbushur. Me djath, siç e shikoni. Dhe me patate. Bukur. Keni bërë ndonjë? Jo, që nga kombinim shumë i lezetshëm. Hajde të bëjmë bashkë. Tani kam bërë dy punë para prake. Kam zier, kam qëruar dhe zier 300 gram patate. Maksimumi 350, nëse ju e dëshironi më të plot. Dhe 3-4 kunguj, po mirë është si zidhni pak të gjërë kunguj, që të bëhen fetat pak më të plota. E kam prerë në fetat holla. Kam vendosur një letër pjekje, me shumë fare pak vaj sa kam lyer furçën, pak ke letra. Pastaj kam vendosur kungujt përsëri pak fare vaj dhe i kam spërkatur lehtë me krip, aq sa kungulli të kthehet në role dhe të jetë mos më thyet fjala vjen. Kuptoj. Do t'i lëm në furrë temperaturën 190 gradë 10 deri në 15 minuta, siç e shikoni, pa i dhënë ngjyrë fare. Tani këtu çepën, një çep të vogël. E ka urdisim derisa qepa të bëhet transparente. Ose mund edhe të zverdhet pak. E ndimojmë pak me ujë që të zbutet. I kam hedhur dhe një çik krip qepës. E këtu është për një kjo patatje që ta kemi gati. Është një recet shumë, shumë e thjeshtë. Vetëm koha në furë mund t'ju marri pak minutash. Pak minutash, se si recetë është më se e thjeshtë. Tu tavë, zonja Vjollca, e ke lyer me vaj dhe e ke pudrosur me galetë. Bravo, edhe me një lukë, e kam lyer me vaj, mund t'a lyni me çfarë të dëshironi ju dhe me gjalpë, nuk ka problem. Po me vaj, me që e kam nisur me vaj, dhe e kam pudrosur me bukë të thekur të grirë. Djathi që pas ke zgjedhur është i tumosur, a? Sigurisht, unë kam zgjedhur një djath të tumosur, por ju mjafton të hedhë një djath të verdhë që shkrim. Që tjetë mjafton që shkrim kaçkavall. Kam zgjedhur më të mirin. Versione të ndryshme. Po për të qenë kështu on top, pra më e mirë, shija më e mirë, kjo i përkon. Jepa të shijen, po. Në fakt, që tani që e grinti është ajo aroma e mirë djathi të tumosur. Po. Mirë, kunguj të mbushur do të bëjmë sot me djath dhe me patate si që pampra, për shkrimin e përgjithshëm, mund shohim grafikën në këtë moment, të lexojmë për bërësit, ja ku e kemi. Kunguj të mbushur me patate dhe djath, duhen. 4 kunguj. Krip. Pak vaj. 350 gram patate. Një qep e vogël. 125 gram mozzarella. Majdanoz. Një lukë gjelle buke thekur e grirë. 50 gram dja. Piper i zi. Super, ka që ishin të gjithë për bërësit. Ja dhe qepa për fundojë. Tham një qepë transparente. Maksimumi sa të zverdhet pak. E vëmë këtu? Po. Një sekund, ja, vëmë këtu. Se mos bëj zhurmë me këtë. Me shumë pak vaj, shefën, e? Marë një lukë tani? Jo, e po, e kam lukë. Se maru. Një këtu. Jam me një piru. Shumë bukur duket... Shumë pak qep, po jep një aromë shumë... Jep përveç aromës jep dhe shije pa tjetër. Unë kam hedhur pak krip ke patatja, kur e kam zirë. Patatën e kam qëruar dhe në fetat të trasha e kam zirë. Këtu tani. Ta provoj qik për krip. Provosh shijen. Shumë e mirë duhet jetë.
mjaftueshëm me kapripën. Do edhe pak piper. Se po shija pak librin, po e vendos këtu prapë te vendi, se unë e kam manin ta shfletoj për ditë. Edhe pse e kam timen me autograf, madje. Me një dedikim shumë të bukur e kam në shtëpi. Ja, ku është. Marim dhe djathin. Ju e keni të qartë që djathi do shkri. Do me thëmë përdore dy loje djathra është e kjo recetë. Po, ato djathin të edhim sipër. Aha. Hedhim edhe pak fare një lukë brënda, nuk ka problem, i e bëqshie. Ba, sa e mirë që duke zënja vilëta. Më pëlqen, edhe majdanozi që i shkon shumë kungujve. Kungullit i shkon shumë edhe borziloku. Unë nuk gjeta borzilok të freskët. I shkon dhe kopre. I shkon dhe majdanozi në rast në konkret. Të bëjmë një recet të mirë të shishme për të ditë. Dhe me shumë pak lekë. Dhe me parë, po, me pak para. Sepse maksimumi pra vetëm djathi është ai që të shkojmë të blejmë për të bërë këtë recetë. Duke qenë se jo gjithë një mbajmë këto dy loje djathrash, po mund të keni në shtëpi lojnë tjetër, atë që shkrinë, për shumbull djathin e vertë që shkrinë, që përgjithsisht preferojmë ta kemi për gatime në frigorifer. Djath, maksimumi 250 lekë janë këtu. Jo më shumë. Kosto zero, prave. 50 lek patate. Për gjithë shtëpin, po. Kungulli, si kalon 500 lek. Edhe në qikë fare. Piper. I hodha njerë, po, dhe njerë tjetë. Ja, do kap edhe kaq një dorë vetëm. Tja hedhë nga këtë djathë. E tani do mbush kungujt. Të duhet ma afër tava tani? Ska problem e këtu. Mbajt një letër, se bërë djathë pak këshu. Kri pas vëses se të duhet, ma, apo ja? Pa i hesh për gjithë piperin. Krijojmë hapsirë për të parë edhe pjesën tjetër të punës. Të gjithë kurioz, në fakt edhe unë bashkë me ju, ta shojmë se si do tjetë deri në fund. Heqim dhe këtë bajë. Këtë e marim ma afer. Ha, zënjë dhe ose si do ne i bëshë. Ja, tani, marim një kungu. E vendosim këtu. Nuk e luim fare me vaj, kur ta vëm në tepsi, për ersuj se kam lyër edhe nga poshtë edhe nga lartë, si që shikoni. Tani, marim një lukë. E vendos këtu. E rotulloj. Kjo është e gjitha. Shumë e thjeshtë. E vendosim në tavë. Shumë e thjeshtë, edhe anën poshta e që do të ambushim tavën. Në fund, vetëm do të hedhim pak djathë sipër. Dhe në furë, asë një filozofi. Sa dalëm në furë, temperaturën 190 gradë, dhe dhe në 15 minuta, dhe risa djathi të jetë si një mbulesë, në bichdo, mi gjdo kungull. Kjo mund të dhe njësi me i dhe mirë, dhe qka interesantë, ke vendosur shumë gjëra në tavolinë, i vendos dhe një stikadent, që mos të... Që tjetë më e thjeshtë për se cilin, për ta marë. Dhe kaqë, mund të servirësh me një salat, me qëfar të dëshëroni ju, edhe unë me salat, të ta sjellë sot, por me një salat që ti të kesh brënda dhe karbohidrat, një qikë, të kesh edhe shumë perime, në ndishtë njëse. Mirë të dashojmë, se sigurisht do t'jemi këtu. Është dhe një ushqim, bashkë me salatën që mund të merët në kuti në punë. Dhe jeshtë këtishtë. Sa mirë që e ke bërë këtë zë e vjëllëca, që të mësoj në një gjë për ta marrë me vete në punë. Është problemë vete kur ndo njëherë kalon ora dhe nuk të ikën e një orari drekës. Që kalon pak si shpesh ora. Po, dhe konsumon budalëqe. Bravo. Unë e bëje para këtë gjë. E them, sepse realisht marrë në një biskot, në një gjë kotë më kotë kështu, edhe hapas të e 5. Me 350 gram, ne do të mbushim gjithë ato. Mendo sa do marrë është ti patate. As 20 gram. Do më thëmë ti logaritë që në këtu ushim,
që do harsot sigurisht dhe me recetën e dytë, je kompletuar komplet me me gjitha kalorit dhe vlerat me gjell, me perime, me gjitha. S'ke buk fare. Janë ushqime që janë praktike për të konsumuar me për të marrë me vete. Sa bukur e thash. Aha. Po hajde më thuaj mua ta bëj. Ka pasë. Nëse unë kam prur këtë enkas për Katerinën, se ka filluar dietë prap. Po. Kështu që po direkt u mbushën faqet me zemra vjollca, fap, u fryva. S'mjet se... për mua, në i heret e pruar ti, je shumë mirë. Se te, jo, për e ndjen, fillon e ndjen që nuk je në formë me, me ushqimin, me pamjen, me gjitha. Se po të hash çokolata më shumë se sta fruta. Edhe ti ke filluar t'i bësh dhe vetë, që s'na i bërë dhe s'na i bërë njërë një mision të çokolatat. Se fakti kishtë i bën shumë të mire. Nuk i bëra. Êshtë një vërtet. I bëta një. Sot, jo, po. Ti marrë do me thëmë për bërësit a benesër? Po, për bërësit i marrë unë me shpirët jo ti. Unë t'i selë ty, ti më thua 1, 2, 3, 4, 5. Mirë, do të të dërgoj sot, nesër do të vetuajmë bashkë, ti bëjmë bashkë. Rit njërë. Ma një të e pun këte edhe ti bëj. Jo të e mund kur ti bësh. Dhe gjim një moment tjetër, një ditë feste. Mirë se kemi dhe festa dhe marsit për para të radhës, 7-8 marsit. Po pra, bëj për 7 marsit. Po. Po mos harroni përveç çokoladave të keni edhe librin me vete. Do doja shumë të ishte një dhuratë e bukur për nënat, është perfekt. Po edhe për mësuesen, se dhe ajo do gatuaj. Fëmijët zakonisht për 7 mars, të paktën në kohën time, ne mblidhnim paratë dhe bënim një dhuratë për bashkët e gjithë klasa. Mundoheshim të ishte një gjë e vogël, e bukur, e përshtatshme për të gjithë, pa e tepruar pra. Se ekonomit janë të ndryshme të secilit. Një dhuratë perfekte do të ishte kjo që mos të ishte me shpenzim, po ama të kishte vlerë. Dhe do të ndihmoni të zyshën të gatuan të gjërat më të mira në botë. Pse s'di zyshat të gatuaj? E, po ta shik, këte janë ndryshe, janë ide të tjera. Që mos lodhë të kokën qarë do bëj, qas do bëj. Mjafton një faqe libri të hapi dhe zidhja është. Drekën. Jo, se zyshat të gatuaj... Ka nervë zyshat, në basi lodhën faqe të drita, po ta një njerë që po lodhën zyshat se mjafton ditari me detyra shpijes, bëjnë zonë si detyra shpijes sa bën zyshat. Po pra, i di më mirë se unë, është të sigur se e ka bërë këtë punë. Një jetë të tërë. Do reatoja familjen, do bëja drek, dark, punë të shpis, e pasaj do ullesha të bëja ditarin për... Sa që dhe tani më shkryuar refleks, ajo orar, që në atë orar unë bëje dhe detyrat e shpis për të ardhur këtu. Po, recetat. Smo hikën të shkryuar, ata si herë. Në dark vonë. Sepse gjdo grua në fakt ka gojan kërkes. Edhe shtëpinë, edhe punën për të mbajtur. Mirë, shohim edhe një herë tjetër recetën. Çfarë do të na duhet, meqense jemi drejt përfundimit dhe e pam si proces pra se si ndërtohen këto roletë bukura me kungull. Kunguj të mbushur me patate dhe djath. Na duhen 4 kunguj, krip, pak vaj, 350 g patate, një qep e vogël, 125 gram mozzarella, majdanoz, një luk gjelle buke thekur e grirë, 50 gram djath dhe piperi i zi. Ne kemi mbërritur tek të fundit. Ta bëjo ndo një zaja vëllëta? Mos i bëduar pisë, se i bëra që i bëra unë. Të bësh tani ti, vetëm të trotullumë. Këto të fundit, e. Të kuptoj shumë. Edhe pakja. Ta marim djathin, me që e kemi të fundit. Edhe vetëm do hedhim sipër, e? Po, mbi çdo këtë, ta hedhi mirë, pak ursin. Shikoj një, kështu? Edhe pak më shumë. Dhe kjo do vishet me këtë djathë. Nëse nuk e keni... Në shkrydhe ajo që ka të bërë. Nëse nuk e keni tavën shu gjami, e keni inox, atër do të shtroni një letër pjekje, se kur të shkrydhe djathë, mundet edhe të ngjitet. Ndërsa këtu edhe po
shkri. Nuk po shkri, do shkri ai, po po nuk na ngjitet. Del më kollaj. Hopa. Ja. Dëmë edhe pak te. Kjo ka qikës më pak. I vura, zënja Vilca. Shumë bukur dhe tani. Si e daluar që je. I vendos në furë, në temperaturën. Tash, 190 gradë për 10-15 minuta. Deri sa të shkri djathi dhe të mbuloj kungullin. Ja, ku është që të shosh nga afër. Të lumë shënduar, zënja Vilca, se ka ndalë shumë të bukura. Faleminderit. Ka ndalë bukura dhe me siguri shumë të shishme. Tani ne do të shkojmë tek BCTV. Është momenti që të shkëputemi, është momenti që ju të bëni telefonatën tuaj, të shihni cili është produkti i sotëm në ofertë. Gjatë këtyre 15 minutave këtu në Rreze Dielli, e përfitoni me ulje. Më pas do të rikthehemi për të parë recetën e dytë që ishte një sallat e bollshme, e shishme, me shumë vlera ushqyese, po që do ta shohim se cila është. Me të gjitha, që mund të konsumohet edhe vetëm pa to. Bukur. Atëherë do ta shohim vetëm pas pak, kështu që mos u largoni, qëndroni me ne.